Po do i bëj t'i marr me vete, me rëp shtëpi. Si Dy ti marrësh persona. me vete? Tatuazhe, tatuazh këtu. Me prak. S'kam qenë njëherë me Maybach në Laprakun. Kush e ka videon? Pa jam a burti mutjo me m'pa, kush e ka videon? Kesh me m'pa. Ajo të shiza, kazak. Ajo, I fortë është, ha? Po në në motër. Ledion Reçi, sa ka shku zio? Po, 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 po. Me Audi, me targa italian. Jo me Audi, po me RS6 arë. Qa bë qa RS6 arë? E mori ditë ky, ja shkërdheu motrën RS6-ës. Alex Visha në timon. Me rëp shtëpie. Ja shite motrën aty Nazar. Nuk ec tha. Si nuk ec më? Sa jepte gaz 220. Është mësu me Ferrari ky o vllai. Nuk ec tha. Pastaj tha jo jo ec ec. Alex Visha në RS6, ata ka di qa piloti, o Nazar. Ja, i është kujtu Italia, Alex. Është kujtu Italia, zios. O zio, a do në loj Murlaner? Te Murlani E kam fut krejt grupin o Olc, kur ka qenë 73, në 74, në 70, e kam fut krejt grupin në baj. Sa kanë shku? Ka shku 81, është shku. Qa thua? Inshallah. Sa le kape, o zio? Unë e mylla për vetë. O dake, disa ishte nxehtë sot të ti Nazar, nuk u rrite me këtë sot, se kisha pa në herë. Jo, u mërzita O prej da, grupit ula o te kazak. ky më tha do shkoj zhiva te 73-shi. Jo, tek 83-shi, më fal. Zio ishte zhiva e se kaloi 400. Tha ka me shku po. 4033. Unë thash, shkoj e Ka me shku 4050, do hyj sell. Po. Do e pres. Shkoj te 4021-shi, zio. Max 4050. Desha mu fut sell. Po. Unë thash baj nuk luj kështu. Baj do të hyj vetëm në 3983. Edhe llogarita i tot leksh për me kap kaq lek. Edhe unë Edhe llogarita unë ec. Por me që ato lek, e mshela unë vlla, e mshela. Do ta ndjek, nëse shkon sipër, do vazhdoj ta ndjek. Du t'i hum ato lek ose do bëj 300. E i kisha bon. I kisha bon. Po qa, unë, për qa, u mërzita, qa? Jo, Jo, një- ma ja një- futi kundra menjes vet, i iku truni. Jo, Jo, re, po e pash i shok që Ishte ishte gjysë orën tavolinë, thoshte do iki te 83-shi, shku te në grup me njerëzit 83, 83, do iki këtu, do iki këtu. O vlla, një gjysë orë ky muhabet. Shkon ja fut lart. I shkoi ajo mu te 83, tha do iki te 83-shi dhe do iki lart. Mu te 83-shi ajo ja qiu ro për lart pastaj. Iku menja o vlla. Më rëp shtëpie iku Tash jam truni. u prit azil. Nuk la lek shumë riozës. La një 20 i la rëp. S'janë shumë, për këtë janë shumë më mbishe për kategorinë e këtij, 20 janë varikarin, si me lënë në 20.000 lek. Po, Ja më zio, pse e tu në kokën, rëp? Në orën 3 flet Trumpi me të Europës apo me të trade-it? O 37, shumë më shumë o vlla. Po zori sot, a u fut në lojë, çfarë servili është ky? Jeri u qif sha rëp në Sa pijë. orë është trade me Servil, Europës? që ky më ka bën erë që s'mi ka bë as plagu im, s'mi kishte bë as plaga ime, s'mi kishte bën erë që më ka bë. Është me Greshin trade. Je servilere të vlla, ej, John Olso, ti themi i dhaf shtyne motrë qimave që më thot në servil. Nere që më ka bë Alex Visha as plaku, as plaga ime s'mi kish bë. Anë Gjoni, po iksi u shiva mo. Po, as lidhje ka servilizmi, njerëz Veç këtë nërë që na ka bo Aleksi, O nënë e motrës, ku Edhe bën nuk zio, shpjego, ko, ti nuk shpjego. Jo, jo, so, unë për shembull Marrë kam njerëz qenë të mi një sekond, amon. Marrë njerëz të mi çfarë pse s'ke hyn TikTok to koshi, qyr ma bëjnë mu. I them kam hy por rri kështu nga dritarja ka poshtë. Në rëp Vetëm shpije kjo orë që është më vdek njëshe. familja nere që më ka bë ky as plaku, as plaka s'mi kishin bërë. Ta garantoj. O, Qa servil, the, qa servil, më Aleksin e kam Aleksin dhe i tjetër, edhe i tjetër, tre veta i kam shtu majt kokës. O Më vlla. vdek motra, unë s'jam i Problemi fort, jonë as që kështu, bëjmë po. ne çdo natë në për live, bëjmë problem. Mos më bëni ti humi një 10.000 se i kam të karikume. Jo, më vërë, se ti humë, mashallah. Jo, më të që ti humsh, më Po jo, se ti humë është 10.000, ku i ke gjetë në rrugë? Koko. Servil, servil, servil. O dago, më ka bën nere që me rëp shtëpi orë se s'ti bë kush. Më vdek motra. Pa interes. Normale se e di më kosa se foli Po qa të thonë më shoku? Po e di më kosa se më ke thonë privat. Ti ja rëp servil, të thosh dago, Po për s'po Alex fjalë, për valla, se- Alex kryq bëjmë vdek familja. Vëllai, po Për normale se Alexin i edhe rob një që dy tjerë, pa ata si përmend, se s'janë të rrjeteve sociale. i rob që të gjendet o kozak. O vlla, Alex vishën edhe dy veta S'do të me tjerë, harru po vdek kurrë. motra. Dinamit Po, po. moshën për shtat. A në gjo, për vllai, kokë motrës. Më kanë Ky bërë është nere gabim. që edhe njoni rëp, e di zio, edhe i tjetër, edhe i shok tjetër, dy veta. Se di zi, e di zio. I shok që e kena përmend të GoFund, lek që i ka fut në GoFund, Që u kthyn ka mbrapsht, thonë, nuk i dua ato lek, po, jepja në një kozak. fal kozakut. Por kartel Nazara, jo llafe. E di, Kartel. e di, e I bërë, ka e ka falë. parasysh kush është ai. Po nënë e motër. Kena fol Tuna që telefon s'bën bashkë. nona mo, më vdek Kena që. fol telefon bashkë me të bu, që kishte Por, dhomën e ka më bukur. t'ja laj për kokë denarës. Që kishte S'ta dhomën bë e kush. bukur. S'ta bë kush Nazar, asnjë nuk ndihmo, bë me qenë keq. Të gjithë janë të pabesë. Të gjithë thonë të ndihmoj unë. Çdo kush që njeh, thonë të ndihmoj unë, të bëj unë. Po me qenë keq, me rëp shtëpisë ndihmojnë. Kur je As keq kush. kozak, s'duhet me i thonë njerëzve, se aty të largohen. Unë, po ma kari, mu se largojnë njerëzit, nuk i du fare, s'ma kari. Se largojnë, le tiki, nuk S'ma dua- mirë, o, nuk o. kam më nevojë për kërkan tani, kam marru Po punën. mirë të largohen ato që Po bisho, unë kam tre shok të mirë. Kam Aleksin edhe një dy veta tjerë. A se mirë s'përmend. më largu njerëz të vllai. Nga kupton? Unë e kam provu Qa vetëm thua, që vllai? që kam marrë këtu. Është mirë, më mirë të largohet njerëz. Po që kam marrë Po, këtu, biço, zio. Që kam Po va, marrë si më ke Spanje. bën nerin më të madhe. Le ti e burr, s'po të përmend ty. Që kam marrë Spanje, La zio. shok që kena nejt, Nodhën ja dy kena bo, ty probleme. që të kam bo, ti mu më ke Edhe bën aty nerin. kam pa se gjithmonë. Më shkrujti bilioneri Edhe nëpër vajër. burqe, ku kam rënë nëpër burqe, jo Më kam rëp shtëpi më ka fal Alex Jo, Visha më ka dhënë 150.000 euro. Një gjona, ta kuptoj. Kurse Kurse ai shoku më ka fal 70, sa ka fal Ezi? 75.000. Jo, jo. Kozaku. 65. E 6500 dollarë kozak. Qia motrën, po kush ti fal mërse me i thënë BI-s mi jep 60.000 dollar nënë motrë, 60 shpulla mi fut. Shpulla mi fut. Kush ta bë këtë nerë? Kush të nimo më Nazar bë me të shkit koma? Po ty të dulen, me fal drejtën të dulen euro që ato, jo dollar. Dolën euro. Po, të kanë ardhë euro. thuaj. 56.000. Qa ti. pati kam qia rëpë të dha. Qa të Ha, edhe- Nanë motër. Më mba me Rëp fol, si që po qyra më ti shprapa, Nazar si që të dika aty. Rëp si qyra Nazar që i kena 2-3 shok të mirë. Nanë motër, mos lën zoti pa shok edhe pa miq. Të mirë. Bëhet fjalë, nuk e them. Me rëp shtëpie. Për zotën në rrëdhet i dolën euro, në vend se mi dal dollari dolën euro. I tha më mërbu. Qa pati kam qia rëp. S'ta bo kush ata që më kanë bo mu shtar rëp të shtëpisë, s'ma bo as perenia nënë motër, edhe BI-s ti kisha thënë s'ma kish bo. Rop kur morim telefon tha në gjo, tha Lek tha jepja Kosovës. Hau, thash. I thash futet pa kohë. 60.000 euro, o Nazar. Janë shumë lek Futet më pa vdek kohë. motra. Janë shumë lek rëp. Po këz. E kish pas dit pidhe sa unë, se kish pas dit. Unë se disha. Po, po, si po, o, o zio, po unë edhe ty kur të kam thënë një herë, unë nuk jam tipa.